Super Yulli Melinda rikthehet në Prive. Nga era fundit para një viti, hitet dhe suksesi vetë se janë shtuar. Për karierën dhe jo vetëm, son të shëtisim në jetën e saj në 5 data. Direkt nga Stambolje në 5 data. Është naci ime asonte t'i shpalos me juve edhe me mu 5 momentet më të rëndësishme në jetën e saj Melinda. Melinda mi mrama, faleminderit që erdhe. Shëndetja, ju mirë. Shumë, edhe shumë ma mirë që jeti sonte këto me mu. Po. Ka pak ditë që i ke pas ditë lindjen, kaldona pak qysh ke kalu në Stambol? A, shumë bukur. U konë herë e parë që jem ka në Stambol, edhe mu ka dokë shumë qyteti i gjallë, shumë aksion, shumë energji, pak si Amerika mu ka dokë. Shumë e vërtetë që i kanë kogja dosene të ngjajshme. Po. Tashma si ka qenë për herë të parë, përpësoj që kime shku ma shpesh se edhe i ki ofër, përpësoj që e ke mësu një vend ekstra ku mund është me shku të pakten, mas gjithë kësune ditëve të ngarkume me koncerte, me shku me qilit. Po besoj që dhurata me emire ditë lindjes kanë qenë qëto dhe që ke pas ditë lindjen, që garant ki pushu. Të e pas parasysh që ke pas shumë koncerte gjatë mujve të kalium. Po, kanë shumë ditë lindje veçantë edhe kam shumë me pushu, shumë e kam shiju, kanë shumë e bukur, tepër, tepër e bukur. Po, lidhna këto direkt e kanga e fundit e Melodia, e cila është një kanga, s'po thëmë që i e prezente këto, po pe momentit që ka dalë, e halua dhe këto ditë, deshte, po të metë në kry, ju ka pëlqy gjithë kujtë. A, faleminderit shumë. Një pjesë që unë e kisha dashur me ditë që ka pas shumë komente edhe në rrjetet sociale, pjesa ku e ke xhiru që i ki ata qenë të mrapa, ka qenë e vështirë për ty edhe ai e tut? Jo, si jam tut heq, se kam një qenë për vetin në Pak të zërë, piko ka emrin. S'tut na heq pe qave, s'di e kam një dashuri pe qave, shumë, se janë shumë besnike, janë shumë kafshe mirë, dhe heq si jam tut, ka pas ka ka gjë kolla bla, kështu me dobermana, po u kon interesant. Po se kërë shesha dhona atë pjesë të shavet me veti, pak atë kalibri trupi me tonë, mos pa iri, po më vink ne ka une. Po me që pas këtë qenë, kështu që je familiarizume me ta dhe s'ka qenë, po besa i pështirë. Hitë su kon pështirë për mu, vish do është me nejti qeta dhe gjithë shka në legull ta një bërë. Super. Me lindë jam 5 momente që ti ki përgjesë sonë të me nda me neve, po ja filloj me të pare në cila i takon vite 2012 dhe vite 2013, pjesmarja jote në Amerikë an idol. Perfect girl to lighten the mood. Melinda ishte shumë e re ku nisi të ndjeje këndrën e saj. Ajo sfidoi veten në American Idol ku pati sukses. Ke qenë e re relativisht në moshë? Po, jam kone e re. U kanë një eksperiencë shumë interesant për mu. U kanë, dhe më thonë, hera parë që kam ujtë me tregu njërë që kam talent, se do mas në televizora në Amerikant, me Amerikës. U kanë shumë interesant për mu se kur s'jam kanë para ato kamerat, s'kam ujtë për para me audiencë e modhe, po edhe si, u konë interesant e veçant edhe kam mujtë me tregu talentin tem edhe që ajo u konë shumë rëndësën shumë për mu. A ka qenë dikosh që t'ka shtu që ka thonë duesh me marë pjesë, apo ka qenë dëshire jo t'ja qysh për veçlis me marë pjesë në ndonjë emision të tilë ose... Unë si kam pas një farë, zdis, që s'ti qysh me thonë, unë e veç u konë balë që jam konë aty që kam mujtë me tregu për Kosovën, që kam mujtë me tregu vetën, abden historinë temë. Përveç qera është aty ka pasë edhe një ri, ka qenë erën e parë nëse nuk gaboj, gjejloja. Po. Qysh ka qenë ajë momenti kur ti e ke taku për herë të parë, qëfar në disije të ka dhonë, qysh tu ka dukë? U do krejtë njej që shu do kënë fatë, do më thonë shumë e bukër. Sti, mu më pëlqen shumë J-Lo edhe u konë se under me pa. Do këtë edhe që ka një energjit mirë edhe aty është duke që ka pos me kandidat? Mu më pëlqen shumë J-Lo se është, si më thonë, një femën që ka bo shumë për biznis, showbiz edhe shumë e fort edhe për mëndohet është një artisë shumë e veçantë, din me këcu, din me knu, është e fort, rëvendast, independent woman, edhe she's awesome, yeah. Më kalloj me din të momenti tjetër të hera e dytë në American Idol, ku krejtë që ka neve na interesonë, përgjithsi njerë dhe jo vështë na jonë ato pjesë të mrapa, ju ajo që e shohem në ashtë ta në televizion ose në YouTube në video. Njerën e dytë ka qenë një uri edhe Nicki Minaj. Po, Nicki Minaj, u konë shumë interesant, se ajo ka thonë shumë për përgjën alfiti, jo ta mund shte më rotullu, më kalzu pak alfiti, edhe rotullu, a kështë ka thonë, oh, cute butt! Se kam pritë që...
herë. Shumë nice. Shumë nice, duke momenti I mirë. Më kanë vlerësu shumë si talent edhe më ka ardhë shumë mirë. Edhe American Idol kanë shumë experience shumë e mirë për mu. Ka mujtë një farë mënyrë me tregu vetin në një mënyrë profesionale, apo dhe nuk kanë hapje e parë për mu. Sidomos në një vend si Amerika. Po, kanë shumë interesant. Që është vendi shumë mundësive. Shumë mundësive. U kanë interesant se u ka pas 50,000 veta që janë shku për me... Për me marë pjesë, edhe më kanë zgjedhë mu, edhe u kanë shumë dhe veçantë për mu special. Pra nda edhe një ku jesot, jo rasesht. Dhe një ndosh data tjetër, cila I takon vitit 2018, që është janari vitit 2018. E kishtë ndarë mendjen, për kunder se lindur jashtë me lindën e tërhoqi vendi origjinës. Në janar të 2018-ës, u nis nga Amerika me vetëm dy valigje. Ti ke jetu në Amerikë me familjen komplet dhe për një moment, qka t'ka bo, diqka shtrak që ke thonë po këthena në Kosovë? Ah, okej. Unë gjithë kam dosh me konë këngëtare, gjithë kam dosh me konë artiste, edhe I marë një pikë që u dosh me vendosë që me bo për jetin tem. Edhe unë jam konë të nëzirë konë, demot faktikisht, anglisht, dhe tani të menu më nëzirë via e vrejta që jam të nëzirë via ma shumë për shqiptartë, edhe më veke ma letë me bo atë punë, edhe më knaqë të ke zamërën mu, shtë personalisht. Edhe tani, e kam thonë vetë me vetja, pëse mos me shku në Kosovë, me provu, me këqyrë me bo muzikë, se unë ngaj muzikë shqip, jam shqiptare, jam kosovare, edhe kam vendosë, u kanë një vedim shumë të madhë, u kanë të shka që gjithë kësh nuk kësh bo, se është një hapë shumë të madhë, për me lanë familjen, këtë jetën, shoqni, këtë qa këtë ditë, për me shku një vend, për me punu. Amo, jam e knaqë që kam bo, se kam ujtë me arritë andrat e mija, djerin tash, edhe isha edhe veç shkaj për para edhe mu I me bërë për në tebë. Për para, gjithësë se kemi shku, sepse një qike resi ti me gjithë këtë punë që oto e bon dërvite, që prej momentit kur je këthy deri sot, po shpresoj që me këtë ritëm keme vazhdu dhe shumë vite tjera, edhe me dashti me ik na nuk t'lojmë. Na që e dojmë edhe ngoj muzikën tonë dhe. Thanks. Vjen me njëherë pas kthimit në Kosovë, momenti kur je këthy, vitit 2019, masaksisht 12 qershor. Pas një pune intenzive, Melinda një prej projekteve më të suksesshme pati pika-pika korrikun e 2019-ës. Ka qenë nëse muj me quqë si kanga që ta ka rezervu të një vend kogjat mirë në estradën shqiptare. Se zakonisht, jo vetëm këto për përgjësi, di me qenë kur vjen një artist I ri ose dikush që I futë të tregun muzikor, shumë I ca edhe nashta nuk I bëhet qefi, po ka edhe prej atyre që përkrahin edhe thojnë me ndespresin me që një artiste e re që den me këndu. A nga tërgon pak për kangën? Qështë është realizu? Momenti kër e ke ndëgju, a ke qenë ti ajo që ke thonë po, që kjo më duhet si kangë e parë edhe me që të kangë e di që kam e dhezë gjitha ndenjë? Kjo kangë I kam pënu me Panda Music edhe kena kriju këtë kangë bashkë. Unë nuk jam një artist që kam qef me ngu një kangë edhe veç me marë kangën edhe qau. Kam qef me kangë prezente, me kangë pjesë e kresë, me thonë. Zdi, na pe fillimi zdi, kena nëzirë via, kena punu ka dalje këtë kangë me qef, edhe u dalë shumë e bukur, dëshysh me një energi shumë të bukur, edhe zdi, në fond kërë kena një, kërë kena kry këtë pjesë, këtë kangën, na kena ditë të dëshysh njerës këmë të pëshu, se ka po shumë pjesët mira, se do mas kush ka rejtë, kush ka mashtru e që si, edhe kërë posh në për koncerte, njerës të reagu mirë, edhe kërë kam po video, DJ të lëshu e, të po njerës të knaqë, zdi, më ka bo zamër malja, vëtën se kam qef me bo njerës të lumë tënë edhe njerës më knaqë me muziken tëmë. Vëtë me shvizu rasin edhe me thonë që falim I ndjerë shumë pej Panda Music, që kam pënu me mu edhe ka njep, se më thonë, jo zërë, për ka një pjesën që kanë mujtë ata për me një mu edhe brendin tëmë edhe shumë falim I ndjerët. A mbetit kjo një pej kangëve tuja të preferume? Masë edhe ka qenë si e para, kështu. Po, I ka një, është, s'muj me thani preferun se duke I kam të mija, kështu, po I kam një, si më thani, special place in my heart for that song, yeah. E Melinda është data e radhës. Suksesi soli koncertet. Për kundër vështirësive të natyrave nga më të ndryshmet, Melinda I adoli.
Edhe pse nuk është që ke pas ndoshta shumë këngë të realizuar deri në atë moment, vera 2019, që ka qenë një vesh përthyese për ty, me koncerte gjithandej, na trego pak për emocionet e tuja kur ke fillu me mbajt koncerte në për vende të ndryshme në Kosovë dhe jashtë, si e ndi, edhe pse kur ke thonë ashta vetëm vesh që 3-4 këngë i kam, po pesha që publiku piknojnë krejt këngë edhe po njihen mirë me këngët e tuja si që fsheceke dhe në fillim që ndihesh mirë kur e sheh që ata janë happy me ato që ka ti u sjell. Po, nuk e kam prit reagimin kaq të mira se jam kënë e re në treg edhe nuk është shumë, si më thonë, rare për diçka ashtu më ndodh, për dikush me për popullimin pranu kaq shpejt, ama kur jam shku ne për koncerte jam knaqë krejtë se kanë kënu pjesët e këngës, krejtë, u konë shumë energjik, shumë vibe të mirë, jam knaqë shumë, kam pas shumë koncerte zikë, zi, u konë energji shumë të bukër, u jam lodhë pak për s'ka pas, s'më ka një heqë, s'më ka një heqë, veç kam dosh më shku me kënu sa ma shumë që ka mujtë, edhe u konë a special, amazing summer. Një prej verave, ose një prej pjesë dhe ma të rëndësishme nëse muj me qujtë në profesionin tënë, që një qikë e re me 3-4 këngë në treg, me atë shumë koncerte, për një me është, për duar të rëkitje. Po falim të ere ta, zemrën. E kemi edhe datën e fundit me Lindë, e cila lidhet gjithsesi me pjesën e profesionit edhe të familjes. Kapitulli i ri në Kosovë nuk qeja pak i lehtë. Edhe pse rrjedha karrierës ishte fantastike, sfidat dhe sakrificat nuk munguan. Që e cekëm pak ma herët momenti kur ti ke vendosë me ardhë në Kosovë, e deri edhe ditët e sotme, që i bja në një formës të tjetërin që ti ke sakrifiku shumë, për me mri këta që i ke bo edhe sot. Sa ka qenë e fështirë për ty, edhe sa është hala dhe sot e kësaj dite, sepse normalisht e dim që Amerika është kogja largë edhe nuk është që mund është me shku një vikend dhe mu këthy. Po. E ki familjen atje? Po, nuk është e letë për mu, nuk është e letë heq as pak për mu, për me konë largë familjes tem, se sti jam konë shumë e lidhë me ata, po ata s'kanë mujtë me ardhë këto me mu se kanë punët edhe kam dy motra një vla edhe ata kanë nevoj me shku në shkollë, apo të janë shumë kërënarë me mu, e ti, më dojnë shumë, jena në kontakt të në kohën. A diskutan me ta lidhur me projekte ose me gjana që i bënd ti këtu po, për gjith, muzikë? Po gjithë, gjithë e qaj për shumë se... Si me thonë për shumë një kongë, demon, një autur, po, gjithë, me marë me ndim për të ne? Po, kam qef me njës demot, me, ata me kalëzu qysh apo të pëlqenë, a jo. Nona jam ramet pas shpirtin e saj, shumë ka pas qef me ngu kongë të mija, u konë shumë fans. Zdi, më ka përkra shumë edhe... Zdi, u konë... Familja jam e du shumë edhe... nuk është letë me konë largë, ama kur e dënë dishka, ka njëherë ja vlenë. Se dhije që ja ka vletë edhe pëse ti... E dim që shkon i vizitojnë shpesh, vinë edhe ata këto me të po aty, pavarësirë që është ndjenë ndoshta dhimbje që si shep për çdo ditë, pak të në ki mundësi me shku, kanë mundësi me ardhë edhe i ke realizu një andër tonët ka hmoqme, tu këthy në Kosovë për shkak të karierës. Po. Kjo edhe tu ka shpërblu në funditës, se të qysh në start reagimet e njerëzve dhe mikpritja për ty ka qenë shumë e mirë. Unë po të falenderoj shumë për gjitha këto momente që i ndave me mu, edhe me shikues të emisionit Prive, po të uroj vetë suksese edhe mos u ndalë tu na sjell projekte edhe muzikën që den mas mirë të me bo. Faleminderit shumë, kur nuk nala, edhe menzi po pres mi tregu këngë të reja që i kam. Edhe unë menzi po pres mi ndigju. Faleminderit edhe mjaldo. Shumë faleminderit edhe piteje. Mishtemi të dashur ishte Melinda në 5 momentet e saj më të rëndësishme, ne shihemi vetëm pas pak me pjesën tjetër të emisionit Prive.